Për shëndaj dhe dashur miq nga Rubiku, nga qyteti Rubiku, gjeje e parë që shikojmë këtu është që bie borë, bën shumë borë, bën ftohtë, nuk e di sa ftohtë bën, sepse gjeje e dytë që sapo gjeta është që këtu s'ka val telefoni. Asnjëri nga katër telefonat që kemi me vete nuk ka pas një val, njerëz nuk ka shumë, nuk e di fix se çfarë do bëjmë, po e di që do presim një dy njerëz, bëjmë një dy intervista të bukura, shikojmë çfarë ka Rubiku për të ofruar, sepse të gjithë dalim në të vërtetë në diell, gjithmonë pushime verore këtu, pushime verore atje, por njerëzit nuk jetojnë ditë për ditë si në verë. Nganjëherë jetojnë dhe në dimër. Edhe sot është një ditë normale në Rubik dhe ne do t'u tregojmë fix se çfarë bëhet në një ditë normale me borë, vetëse luftës prej borë në Rubik. Okej, okay, si fillim vemi pim një kafe dhe pastaj organizojmë dhe shikojmë. Erdhëm për një çaj dhe çajin e malit na e sollën me pustinë. Sipas kanë çaj malit.